Përshëndetje gjithëve. Sot është data 5 shtator dhe kemi diku afër 3 ditë të nesha në Serbin. Shqyze rasin të sigurojë gjithë ata që kanë përshqipin që unë nuk do të jenë një panishin së dhjumë që prania ime do të jetë e fuqishme. Unë të demonstroj edhe me biletin të me emrin tim. Jam pikërisht në mes tifozave kuqezi, ku unë mbaj pjesë të sa kohë. Dhe bëj një apel gjithë sportdashëve, tifozave kombëtarës, që mos angarkojmë shumë këtë ndeshje me emocione, me presione, andaj këtë. Thjeshta ta shohim si ndeshje futbolli. Mendoj që djemë tonë do na ndërrujnë edhe një herë, e kanë bërë një herë në Beograd për një viti, do e bërë edhe këtë rallë, duke i vu kapakun, si që themi. Sa i përket polemika që janë hapë për mu, në lidhje me praninë ose mos praninë ti me ndeshje, mendoj që nuk kena pse të kapëm e forën atë aspekt, thjesht desha që sigurisht që unë jam në stadium. Gjithashtu kam një surprizë të vogël. Kam marrë me postë nga Potoçari, Bosnjë, një palë syze, edhe ma shkërku në njërë të sjellshme që në qësë mbi për mundësia t'ja dhëroj presidenti, kryeministit serb Vučić, që të tiri parnishën stadium. Më kam siguru që këto syze janë pak përdëra, por nuk janë të ime, që nuk e di, në qëse nuk i bojnë Vučićit si masi, po atë një bojnë si Slovenia. Që edhe kërë është, no? Sa i përket edhe kombëtarë serbe, kisha thënë që ka qenë mirë që ato të vinë këtu në Albasan me pretendimet që realisht i kanë, kështu që janë këtë ndeshje për kalendar për to, kështu që mendoj që ambicet e tyre nuk do të kalojnë përsej kësaj situatë që